Miri I drejtohet Arburit me një pyetje që në fakt ka qenë në mendjen e shumë njerëzve. A mendon se Selina ka qenë e dashuruar me mua? Një pyetje direkte që kërkon një përgjigje të sinqertë. Dhe Arburi nuk e shmang, e thot hapur atë që mendon, pa shumë fitra. Por pastaj situata bëhet edhe më interesante kur pyetja kthehet nga ana tjetër. Po ti, Monika, a mendon se unë e kam dashur Selinën? Këtu nuk flitet më vetëm për një perceptim të jashtëm, por për ndjenja, për atë që ka qenë reale dhe për atë që është shfaqur para publikut. Sepse gjatë gjithë kësaj kohe, ajo që është parë nuk ka qenë thjesht një afrimitet I zakonshëm. Ka pasur momente, gjeste, mënyra komunikimi që kanë lënë hapësirë për shumë interpretime. Dhe është normale që publiku të pyes veten, a ishte kjo diçka më shumë se lojë? A kishte ndjenja reale apo ishte thjesht një situatë e krijuar nga rrethanat brenda shtëpisë? Nga njëra anë, kemi deklarata që mundohen ta minimizojnë gjithçka, ta paraqesin si diçka të lehtë, pa peshë emocionale. Nga ana tjetër, kemi veprime që shpesh herë kanë treguar të kundërtën, një afërsi që nuk duket aq e rastësishme sa mund të thuhet me fjalë. Dhe pikërisht këtu lind dilema më e madhe, kur fjalët dhe veprimet nuk përputhen, cilës duhet t'i besojmë? Asaj që thuhet tani, apo asaj që është parë gjatë gjithë kohës? Monika vendoset në një pozicion të vështirë, sepse pyetja nuk është e thjeshtë. Nuk është thjesht po apo jo. Është një pyetje që kërkon të lexosh mes rreshtave, të kuptosh dinamikat, të analizosh çdo moment që ka kaluar. Në fund, ndoshta përgjigjja e vërtet nuk është vetëm tek ajo që mendojnë të tjerët, por tek ajo që ka qenë e dukshme për të gjithë, një marrëdhënie që ka lënë shumë pikpyetje, shumë diskutime dhe shumë dyshime mbi atë që ka qenë reale dhe atë që ka qenë thjesht pjesë e lojës. Dhe ndoshta kjo është arsyeja pse kjo pyetje vazhdon të bëhet, sepse përgjigjja nuk ka qenë kurrë plotësisht e qartë.